E vërtet. Tu kisha lut, tu kisha lut, veç me qitë në pa dhe një herë një aksion, se që ajo nuk u dal shumë në për media, edhe na i kena po veç gollat kundër Sllovakisë. Po nuk Një kemi- aksion nuk gjysë kemi minuti drejt, nuk që të kemi qysh drejt. lun Kosova si Arsenali. Veç Po jo, këqyre. Po nuk kemi drejt me Cili Arsenal? Invisible Arsenal apo ky Arsenal i Kemi Kosova si Palina? Arsenali Me- lun. me transmetu. Ai 30 sekonda. Po as 3 sekonda, si jo 3 sekonda. A s'bëna? Jo, Pse? copyrighti na ndalon në YouTube. A, kërkoj falje. Respekt. Po, Po mendova si aja, respekt. po E mendova si shikojmë. Arsenali Thierry Henrys. Ha, nuk përsëritet Arsenal, edhe pse është në rrugë. Kur s'përsëritet? Ja. Jo, valla, Edhe pse përsëritet. kësaj radhe është, ndoshta Shumë. duke kalu suksesin, po Arsenal ka qenë Arsenal i legjendave. Pajtona, pajtona, po edhe Tani si është i vjetë shumë. legjenda për arsye se e ka legjendën Krenar Çani. Po, Ej, Kosova qysh lun, ej. Po, këtë si Arsenali, pa, shumë pa, optimist pa, po dukesh pa, para pa. ndeshjes kënaq. 60% menoj Kosova. Ka me fitu. 60%. Po, 60%. Jam optimist i matun, po Kosova fiton. Kosova fiton për shkak se i ka shumë faktor në anë.